Në 5 zonat të ndryshme të qytetit ka filluar ditën e njëjtë shpërndarja e librit të nxënësve të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të Durrësit për vitin shkollor 2015-2016. Janë rreth 3000 komplete librash që janë nisur për në këto zona, shkollat e të cilat janë kompletuar me përjashtim të shkollës së Ishkënetës, librat e të cilës janë duke u selektuar dhe paketuar dhe sipas informacionit do të shpërndahen një ditë më pas. Në shkollën Bedrije Bebeziqi ka pasur radhë për të marrë libra dhe prindrit kanë shprehur dhe shqetësime si për faktin e pritjes ashtu edhe për mënyrën e shpërndarjes së librave. Një ndër vërejtjet e disa prindërve ka qenë dhe rritja e çmimeve kundrejt një viti më parë, si dhe frika e disa personave me aftësi të kufizuar nëse do të marrin rimbursimin e premtuar nga shteti. Jo, s'kan ardhur. Isuf Puka, se gjashta se para. Për çfarë shkolle? Për Isuf Pukën. Po, prito. Pritej 10 minuta. Po. Në çfarë klasë jeni më? 7-ën dhe 9-ën. Isuf Puka. Si janë çmimet e klasëve një vit më parë? Mirë, më të shumë të shtërinda. Sa përshemë, sa përshemë? Po, vjetë në qopëse i kam marë përshemë 20-26, këte janë 54-200. Pra, unë jam dhe invalid me fjallë dhe sem që të shpresojnë të majmë dhe kompensimit nga vendimin këshirë ministrave. Se tu janë rritë tarifat me atë që ka thonë dhe zonës ministre e arsimit, Nora Malaj, qmimet janë katastrofë. Po, ne invalid përshemë, du të kishe një pikë saktume, ne të koqit të meshin libet gratis. Pani, kjo është aja pasyre ime, falim dhe e. Po, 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 kam një gjysore që prita radhën të, jam 5 shkolla bashkë, dhe të shaqo më zdregu, as 2 minuta mora libra e gotë. Edhe... Si ishë në shmimet për asurë? Po, shmimet të një janë paga shumë atyre mirë, nuk janë se janë keqë, 17.000 lekë janë të qunit, 25 gotës, po do të them që të presim radhën, 5 shkolla bashkë. Si pas informacionit në qendrën e shpërndarjes së këtyre librave, deri tani janë shpërndarë me libra kompletet e klasave të dyta të nëntëvjeçares deri të klasës e nënta, ndërsa kanë maksi klasat e para dhe gjashta, pasi janë tekste të reja që janë tenderuar para pak ditësh dhe nga kjo janë shtypur me vonesë.